Qeveria e komenton si një merit të sajon vlerësimin pozitiv të kompanisë prestigjioze Standard & Poor's. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Arben Ametaj në një intervistë për Vision Plus thotë se ky përmirësim i vlerësimit ekonomik i atribohet reformave të ndërmarra nga qeveria shqiptare. I atribohet maturisë, guximit dhe maturisë të qeverisë shqiptare për të ndërmarrë reforma të cilat nuk ishin ndërmarrë kurrë. Reformat makroekonomike që kanë të bëjnë me borxhin, kanë të bëjnë me deficitin, sigurisht, dhe me shëndetshmërinë fiskale në tërësi. Reformat në pensione, reformat në energji, reformat në sektor, paketat në sektor të ndryshëm ekonomik. Standard & Poor's e vlerësoi borxhin e ekonomisë shqiptare nga B në B+, duke reflektuar besimin tek performanca fiskale në vend. Standard & Poor's e vlerëson përmirësimin e ekonomisë shqiptare në B+ stable, që do të thotë që ne kemi kaluar gjithë trajektoren e krizës dhe risqeve makrofiskale dhe jemi futur në një trend pozitiv të rritjes ekonomike, i cili unë jam i bindur do të vazhdoj për disa vite rjesht. Për Ametajn, ekonomia ka nisur trajektoren e saj pozitive dhe pritshmërit për këtë vit janë për një rritje të mundshme në 3.5%. Rritja ekonomike për herë të parë e konsideruar jo e fragmentuar tashmë, rezulton në rritje punësimi. Dhe në dy vite, nga 2013 në 2015, në 31 dhjetor të 2015, punësimi me bordero ka rritur në 600.000 të punësuar në Republikën e Shqipërisë, nga rreth 430 dhe në 450 që ka qenë në periudat të ndryshme të vitit 2013. Nota pozitive e agjencisë prestigjioze është një tregues i imazhit të qeverisë në tregjet ndërkombëtare financiare, por edhe për investitorët e huaj.